Përshëndetje dhe mirë se vini në koktejl. Tani mund të themi me bindje që jemi bërë koktejli juaj i preferuar. Mos harroni të na porositni çdo javë. E me qënë se koktejl është fjala hit e kësaj veres, sot do t'ju prezentojmë në 5 the best me 5 koktejlet më të mirat të veres, mundësuar nga Bossa Nova. Në vëndin e 5 në koktejlet më të mire të kësaj vere është mojito, e cila shërbet në këtë got për bërë si t'janë. Filojmë me sheqer të zi. Lajmi freskët, cikën. Lajmë brënda në got, e shtypim që të lëshoj lëngë. Pastaj vëmë gjithë mende. Shtypet që të lëshoj pak aro menta. Akull të grirë. Rum. Soda. Trazojmë të gjithë përbërësit. Vendosim këtu. Gjithmonë provojmë para se të shërbehet. Dhe mojito është gati. Në vëndin e 4 ndodhe dakiri stroberi cili shërbet në Golden Martini. Api parë është që duhet të vëmë të buzët sheqer. E luaj me limon. E bëj me sheqer. Goda është gati. Në blender do edhim përbërësit. Përbërësit janë lajmi freskët i shtrydhur. Edhim lule shtrydhet. Pak shirop lule shtrydhe. Rum. E trazojmë. Trazojmë pak këto. Shërbejmë të goda. Këj koktejl këshillot që të jetë gjithmonë frozen. Për dekor pak lule shtrydhe. Pipzën. Provojmë para se të shërbejmë. Dhe dakri stroberi është gati. Në vënd të tretë, melon martini. Melon martini shërbet në god martini. Dhe api parësh që duhet të ftofim godën. Shaker Boston, pjepër i prerë, shirop shekeri, i shtypim këto përbërës, që të nxjerë pjepër i lëngun, vodka. Aku. Razim. Ubrazim godan. Edhe shërbejmë.
dekori që është pjepër. Provojmë para se të shërbet. Dhe melon martinis gati. Në vënd të dytë kemi pineapple dhe ginger martini, e cila shërbet poshtë në god martini. Api parë është ki duhet të ftofim godën. Aku. Goda. Pineapple. Ginger. Shirop shekeri. Shtypim për bërësit këtë lëshojnë aromën. Vodka. Акул. Шейк. Сбразим года. Да гады про то, что любил. Vendosim dekorin, që është një fet ananas e freskët edhe një liv ananas. Gjithmonë provojmë para se të shërbet. Dhe pineapple dhe ginger martini është gati. Dhe në vëndin e parë të kokteleve më të mira të kësaj vere është Bossa Nova Cocktail. Shërbet në këtë god, edhim rum. Lënga ananas. Orange duck. Peach schnapps. Lëng të freskët lajmë. Aku. Marri shakerin. Shake. Shërbet e një të agot që ka marrë aromën. Edhim prap aku. Lime për dekor. Provojmë para se të shërbet. Dhe kokteli më i mirë kësaj vere është gati. Në vënd të pest, mojito. Në vënd të katërt, daiquiri strawberry. Në vënd të tret, melon martini. Në vënd të dyt, pineapple dhe ginger martini. Dhe në vënd të par, Bossa Nova cocktail. Tre, dy, një. Tani vëmendje në maksimum të gjithë, sepse erdhi më në fund ora e tashmë të fundit.